Qose doni ta ndihmoni Gafin, atëherë hajdeni në item shop dhe shkoni poshtë në support the creator dhe shënoni kodin GAFI04 siç peshihni. Faleminderit. Jo, përshëndetje gjithve, unë jam Gafi, kjo Jusufi, edhe sot jena rikthyme një video tjetër, Fortnite. Ma në fund, mas një kohet gjatë, unë edhe Jusufi prap në Fortnite, që nga ka kryu një djall i ri, një death run, me 100 levela. Që e ka emrin? Nuk e këti që e ka emrin, granit shë e paska. Death run special për Gafin dhe Jusufin. Do më dhënë kjo ku ka mëra pak tu. Një sekund. Okej. A për du ka mëra poshtë kejta? Po. Ose Gafi 04. Dy rrub ko ka Jusuf? Apo... Ka dush në sheshu ti ka. Okej. Po ti gjatë të kej posa njena. Jo është të doj. E qysh? Boncer e të kej posa. Po më boncer hyva mëre. Po... O të, ras këta. Posht. Ku mëre? Që, aje të e po kjo bunë se ri kajtër? Po, a mërana do të me hija? Po të do të me po bëj të rejtë. O... Që, e kalova? O, jo është të doj. O, do jo është! Po s'po di! Bërë me, mirë, është të. Aaaa. Tash, e mura po. E fitova valla. 100 levelat jemi ko parkuri, boni goti. Bono një goti. Prit, doj, shko ma anena. E, mu hekën be? Po ta. O, Jusuf. A, që va? A, funja respa, mo. Mo se të kësto ati për pora. A, be, Jusuf, be. Ka i zdi nga bo levela? Një me? Po. A ka që tu traba? O, jo së pasë. Bo ta, po? Level 3, po normali që i zdi që kam i bo levela, që 100 levela e më të baj gore. O, o. Po ky vete pas ka kryu dhe të mone. Leveli shto. O, s'po këtësen, Jusuf? Ha, o, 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 nonën! Hajde, o, timingi në unës, hajde me... O, ti duhet. Bravo, a do një është. E kryta? Ta është të double jump. Troll. Ku duhet me shku, Manu? Qek ne, Jusuf, qek ne, Jusuf. Nalu, nalu. Thanks for baiting. Thanks for baiting. Mos të anin, ik! E mëre nuk. O, që tropi. Tash? Double jump. S'na galon, një që fore për me këci. Po me siguri double jump, double jump. Pritëm bashk. Double jump duhet, Jusuf, double jump duhet. Nësë më në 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 në. A! Apo fras. Prit, sa dush. Sa dush. Tje. Tje. Sja, nja, nja. Udoj. Hec. Shtë duhet? Oof. O, di mërë ku duhet? Jo, shtë duhet. Nuk duhet aty me shku. E ku duhet? A ka pas rukë tjetëra? Po. Ja, be. Po, la. Qërë, këtu duat, këtu naj. Ja, be. Tropin e një nësa. Ku... Pi urej, trobat. O, o. Qysh duat, Jusuf? A ty e këse. Aaaa, levelitet. Pritëm dhe se të adheta jam. Osh! Ta e ki bëqët ka puq? He ke moresh që po më vezish mu? Se... Kastravec me spec. Ti e kastravec me spec.
Juar kastravec me spec. Jusufi është budale o. Ia ia o. Jusufi s'din me krye o. Ia ia o. A me tal gafi. Jusufi nuk po dine o. Ia ia o. Leveli non te o e o e o. Ia ia o. Ia ia o. Ia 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 o. Tash. Tash nina. Doar cucă. O. Oa! Oaica! Șui. Și-o las pe Deki. Cole vele, cole de vele, de vele. Vreau să colia mai. Cu cu două ce cu cu mei. Și-o colia de ei. Aaaa! Se sina. Se nu gini, Iosuf. O do që e mërë shka kokë të? A do të me mara? Po. Po në e mura partit, po kur gjithë të më kryt i punë. Që? Qëto Jusuf s'pë di shka mi bo? Suna. Hajde. Oh! U ka kuku për pak. Edhe pak ta kisha lënë ma shpejt me shkoj e kisha kërë. Rau mëra! E që të ti po ish? Unë e hi që shtu se unë e di sa duhet me shkua ma qëtu s'po mu i mja qëllu kur qysh. Tash ku mja qëllu i sot. Ma e në. A thash? Levelin im dhe. Points. Coins. Points. A dhe unë e kryva. Ajde. A të bodoj. Ik, ik, ik! Qysh me ik shaki? Fa bodole, ik, ik, ik. Shaka qit me e këtu. Kanë të bërdogit ka qitë. Cima. Oh, fuck. Ja, levelat e zoshme i ka bovala, për 100 levela i ka bovala zoshme. O, Jusuf! Do më hitë? O, Samir. O, ka sam. O, ka rihët, pati s'o ka rihët. Hajde! O, shuj, Jusuf. Jusuf! Jusuf! Uanka me të potenza të të kohaj! O, Samir, o! Oj! E tash? Jusuf, pëgjët duj që atje s'ka shonca me shku! Kube? Vëtëm qëtu, vëtëm më kanë. Që aty duhet? O! Tash? Ha, tash të tje. Fuck, man. Ashtë atja. O doj? Ha. Why you do? Ooooooo! Ja be kjo shumë, ej, një levela, me qëto levelat jonë bajagi shumë, ha? Një orë parkur, a jeni goti me podjem. Knoqen se live stream. O une e kryva. Ma mirë se live streami. E kryva. Shka kryve be ti? O, e kryti valla, kastraveci. O, hajde kastraveci, ma. Ik, Jusuf! Tash? Level 2 mlaj. Ku ku shko këmre? Me bërdu e ka. S'po bon bejt mërë këta? Ka dolli, Jusuf? Shka kërë ka doll? Më s'piskat palivje. Më s'mëri palivje. Kësa ma njerë? Thanks for baking. Leveli 13. 14. 15. So easy. Oh. What? Is Don Castruana? Oh! Just more. Oh, a cube! Just more a cube. What? Oh, cuckoo! Do you know what I'm talking about?
O Jusuf, më bom kap bebeti. Më bom kap kjo trapi. A e thronë e ta kënësme. Kush be mos me mujt? Wow. You are dead. Pse be mu më gjojnë që ta taksi rodet dhe ty në trapave pa lidhje? A ta kryore? Kush be unë vull? Jo jo aty, jo jo jo, kjo dira sa këta është. Që kjo? Bile prite me dhe mu ka kastrave, nuk është ta? Jo jo, më rovë në të. Ecin. Shka ki more? E pëse më nejte që aty? Kusht... Aaaa! Trapi leshit. Që s'po bëhat dhe pej? S'po di? Glitch. Ua dojnë! E, cet, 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 cet! Ua i! Po... Pal... Gabim ka më kanë. Se më ndekje... E cila o? Qysh mërë po dek pa lidhe gjështu? Pritëm mu, hec. Hec, pritëm mu ta krymë bashkë, pritëm. O dojnë po zëmë shtë? Hec, volos po qëty. Qërë? Që volos është? A faqë me mi disë këtu dekët? Po asë mi disë nuk o, budal. Nuk o valla. Lidhëm shkatë. Valla sot. Me ka një hamburger. X së sot. Me ka një hamburger. Me ka një hamburger. Jena lidhë. Lidhë. Ik bre anë. Me ka një hamburger anë. Ani me ka një suplo. Tash ku shko ishtë mes të galë të qipin. Hajt shko. Po më vrojt e trepi më. Por trep më rest. Po më trepi më vrojt. Pa shallajnë trepi jo. Ej, s'po t'le a fat me shku që aty pasha zotin. O, Jusuf! Ik! O, më së më shty! S'po më shty, valla. Bënë vej? Me ku është të rruga? Qëtu është? O, që trapi tjetër, onë në djatë! O, doj! Mojna, nuk bon aty se dikesh. A ne, këtu, ku dojnë? Hec mo. Ale, mos shkuar njëra se dikesh. Po, hec shtu, onë e djata. Ka dojnë ma tropi? Tje, ma ka tha, qua pet të jetë rruga? Në që kjo, se s'ka po si që këtës. Ka, e. Te tropa të nonës. Po më së më largo! Cile u konë që kjo? Jo, ajo tjetra. Ja që ta nuk po bonë bejt, a me hi pak s'po bonë, me hi shumë po bonë. Sen? O, doj, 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 dillaj, laj, laj. Arina zonë, ja pa? Shko t'ja arina? Që kjo është, shtatë mëjtë, që kjo është? Ja. Po, valla. Hajt hin, hin, hin vëtëm trapi jo, katoj. Jo, jo, mështëm alë që. Valla jo. A, shko t'ja që? Qa, pështë e ku pështë shumë shtatë mëjtë, këtë që kjo du t'mu ka? Pasho. Trapi jo, katojle! Qa, thash. Pështo, e se këzhon gërda ja. Shko qa t'i pështë. O, o! Që shkallë të koga në qëtu? O, Jusuf! O, Jusuf! O!
Pse morem myte? Vafa ime. Shko ku ba më rëtja. Ku ku do që ka po në apret se ire? Oh. Ah! Oh, família. Unë e shkoll të gjitha, verë. Po dhe unë i gjitha, hy pa bile e mura shpejtësin po të ikë. Iri, po që do të rojtë të atër, ba jo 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 jo, ue! Ajt buto. Unë e jem koronavirusi. Mirë që petisë. U hek shpejtësia me një herë. Normal se vanu është, kur i bësh... Jo mëre me një herë. Kur i bësh bit hekë. O? O, a i? Që se kom ditë në gjëtëse? A? Që se kom ditë qatë senë? Do të kësë! Ka njerë sa shpejt hec me këta kom, ka njerë shumë pak. Normal se më shte bu aty me dio, me dio, me dio. Hajk, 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 hajk. E, qashtu t'kallë... O, doj! Sa mirë t'a bona. Hajk! Ej! Trak. Ka momin tem, trak. 100 levela, dojko. 100 levela, aha. E nështë të 18 të jena nga. Shpalli 100 levela, më rëzpa mërë. Mësi ka bëhë dhe 20, aty e ka shkujt 100. Për mu dorzun. Aaaa, nunën! Shka hina më gjashtu une, shka fata që hina gjashtu me bove dvrosje! O, ma qove! Shka kumore? Me të që me ka mu... O, ma qove! Ika, shmre, që shmre e la djollin e motrës. E se kërën në dhe sute. Që e mërë e rrugën? E të po dhe? Po po tja, pësho ish. Skip level. Kume dy vërë të levels. Bomba ki. Oja, puna skip levelre! Oooo... Oh. Skip levelre, mba. Që më s'po tekish? O, oh, u glisherofe. E pas ka po zoshëm qëta. Futja skip level. Jo, pëse mi a fut skip level të konë me kryse e fut këka. Unë e ja kam fut, pa ire. Ma edhe futja ti. Po shko o ka ndodh? Oooo, oh, shumë e zotë në tona. Unë e ka shërë futja. Se mi avut skip level të konë e kry unë. E kry ba? Po. E kjo shko e su? Bivala që e kry ba. Oh! Një ki mund të dhe këtu skipa? Sko skip? Oh, këtë leveli në sa trafu ka. O, tropi! Shka bora, ora, ora. Pse se më kalzove u sot që ka një trap që të më në tja? Familjan! O, be! Leveli në së kotërt. O, ti djallë, o ti granit që e ki bo këtë mapën, ti... Allal të koft, po, që ka që zosh me zbonë mërë levelat me 100 levelat, du të më konë atleta. Kuku me i bu, pa, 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 unë e ta kre. Qëta? Jo, ashtë të to! E qysh, Jusuf? Me qysh, ta. Normal në dojtë?
Si, njeri! Që ishbe Jusuf, normal? A ta krym? Nëse s'u që dhe njeri kryune. Nëse më kanë mi bo betu, në shkri për mi aty si budol. Nuk që me disha që në budol. A i gore. Si budol, se nuk jam budol. Dhe u sa e? 27. 27? Po. 28. Tash? Ku? Këtu mo! O, troll, troll është atër. E, ku duhet me shku? A se po më rëdirën atër, e? Ku? Shko tash të kjo dirë atër. Bërë në bejt. Bërë në bejt atër. Bërë në bërë në bejt. Që bërështë? Ku të levelin së në? O, Jusuf. Shumë dole e vela pa lidhje po më qëllojnë, po përdo më të ranu. O, ku o to i fute ka? Ajde, po dole. O! Maja, ati! Arsyja pse unë e ku me shly Fortnite-in, kanë më konë qëto dhe të rana. Fajmë lirët. I never knew a computer. O, doj, për që më konë du për ti sa më të bërë në kanë? A e më së... Bad. Se dhiki, more? Ha? Qështë se dhiki, doj? Ta është kjo? Ku, Jusuf? Ku? Qëtu a? Jo, dhe e gjithë. E ku mëre? Unë e përdi qëtu. Shka do të me bota qëtu, Jusuf? A së përdi qa? O dojve e shka habo qëtu. Pse po deki unë e këtu, ej? Ha? Pse po deki qëtu unë? Po e habo atë, zdoa të atë. E ku? Mere i pulsen. Jo, ato, jo, këta. Edhe? Qita qëtu? Qëtu a? Edhe? Mora, asë prek ish double D-u na? Pe që tu që mush të shku, mush të shku! Ku Jusuf? Ku duhet me shku kalzon t'i? Qo, që ati nalj bedoj? Qëtu a? Po! Po ti kalzon që shtu? Po në kashtu po të regaj. Skip level. E ki bo skipa? Jo. Valla e ki bo. Sa këm bo. Aji. Sa këm bo. Ti bo më kalzojsh mu. Po sa këm bo. O do e që tu ka bo të rollë që ke. Lese pas ke bo skip level. Sa këm bo të. Ti bo më kalzojsh mu. Nuk e këm bo. Une me qasi impulsa. Po dhe po. Po e këto me shka i këtë. Une me qasi impulsa. E të more mas raj. Që une ku është. Ki provu skip mujta dhe ki bo skip. O futja! O ma shpejt! Kërç! Bëna skip! Po dhe e di që jak i voti skip. A i qka zorë ta mu, ma së të zonë. Bëne pak në përë. Ja pas ke bo skip, apë shë? Level 29. O! BAM! Më spiskat pa lidhje! O dojbe. Të më kopit në vujë. O doj për qëtu, shka ka bo. Level sa je? Po qëtu? Level i sa to? 30 a një, 30.
pa shalloj mu kontrol, valla që nuk t'vin shpime të re. Inshallah, troll, që shtu bëni skip t'i levelat. Skidit qëtu me hje? Po, vala këm dit pashallaj. E, shka u bërë nervoza, ni? Ua, këtu ba u bërë, unë të levelit rota 2 në qëtë, 3 në qëtë. Skip level, ja përka. Aj, bërë. Level rota 5. Kuku! Shka faqe në mërë. Kumpru një manonën këtu. Ha, Jusuf. Ha, që e kjeta. O, Jusuf. Ha? Kumë ka pru këtu? O, o... Qëtu? A, tash, ku gjëja. Jo, atë. Për ti, ku përpon asime? Shka kima, po dal. O, ti, a ti mërë ku... A, ta kry. A, ku ku e gjëtë? Ja, ja, ja! What the fuck? Hajë gore, bësë të sështë atë. 43. A gjitha? Ja ku më fuz skip. Ja ki po skipa? Po normal, se ku tishti i faja faja po skip. Wow! Fuck you! Pi! O, troll është. E që shkryot kjo se? A, Jusuf? A? Që shkryot? Fude be skip bur. Po kif, ndështë ta fake trap. Qërë ku është? Po dhe, do të mirë për mi der. Mare ma shpejt, mo pak! Pa, që shpa në kopë, do nuk është normal kjo loj, nuk për ti sen, vëta po një... A se përdu. Po të në dhe bërë. Qka kjo në bërë? Ja, që kjo s'kryve ta... Pa, qësh! O ti, më s'piskat bë thëmë se ku me të nëzër jashtë. O, po të qërë qërë, ma një ma. Pa! Prekë më janë, Daniel. Prekë më janë. Gapim, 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 jo atë. E ku? Knin, a knin, majt, majt. Që për të e ku janë? E të më po. Kuja mëra? Arda! Po? Shë. Po dojtë që tu ma mirë kurë në sajda. Po dhish me kry që ta. Ama i kryva. Konë s'po dhish? Që ta, ama i kryva. Zi të rej e pas kopsi. Jashtën! Me një të pëmëtira. Ju mëra adena, ju adena së të kopi trepa. E kam e shku. Knena duhet, me në
prvo do bobe i treba. E këtë është do të është. Ka me voqë pa t'kapin trepat këto? Su di vala, jo më bërë arë voqë këtë. Sarki, doj, preke me... Ik bre! Po preke! Ka daj? Ka ka po? E kryva? Qëka shumë e njëtë kanë? Ja be! E poshtë! A ty e provova nuk bërë ashtë të. Doja. Rritë, Jusuf. Sa ku e video më bëtë 30 minuta. Ta shë kërë. Në kërë? A shua ta jo në tjetër? 38. Unë e 39. E 40 level. What? No. Ku ku do shua për da PLET! Shka do më le? Shka për dim kopi, deka. Zdi për se su kure. Po, unë e shkova, aty su kryja, ja. Ona daj ti zdi. Su po kryja, da pëse? A, së unë ta kryja. Dhe. Hajtë ta këqyri, ma kime kryme të parën. Na? Unë për që si të thrua në ato i lindë një në kanë. Aaa, i lindë një e kanë ti. Ki e kanë i lindë? Në kanë. Hajë të kryje. I lindë në ti ki e kanë. Të deke. Kërje që të kryje. Që më pak më anina? Jo së më kryje, më së më thujsh ty. Kryje, hecë, hecë, hecë. Hajë të të shumë që për kryjsh. Që kryje në rëmë kryje? Nuk duhet... Vëtë me W kanë. Bravo. Doj, këta jo më preferua tua. Që i bësh kështët me mura. E që me bora, në në me të rritën. Skip level. Që skip rritu bre që ka është gota mi bo qëto levele, allah të kovë që nej. Qyshe? Po tham qyshe s'ka pritur të tonë këto levele mi bo dhe ka qëtë gata e. Po a ka shok më reki nuk. Ti ma miru këndo të me më thënë mu Gafi kjo vëtën për live stream. Kish kry puna din se shumë e gotë. Se video a hanë që 4 minuta o bo katastrofë. Doj, une deka. Shqyrve që ki dek. A po shlirosha? Ti nisë të dy vjeta i bone. Se deka? Trapat su qelja në në deka. Ajde! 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 Pse, që edhe një trap kokat e shkallt? Jo mërë kjo skryot. Aaaa! Skip level! Aaaa! Level. Kre skipi puna. Doj, e shë duhet. Shka koka. Aha, unë e shkoj qëta. Shka koka. Ishkoj qëtë koka. Pse, a jena budolna për mi me hypa? Ha, teke? Mi disu duhet. Oh my god! Oh,
O, Jusuf! Grëq! Këne e shofo? Ka të të gjohë që i gjekniku, pa. O, në në jatë, ej, o, budol, o, budol! Në në më më. Ale, kush e kërë një pore? Një pore jo budol. Nëse nuk mundi me kalu dhe vedin, përdor një riftin. Qa unë e përdore? Po, e dim ti që e përdorish me një. Se nuk bjo. Valla, këtë kena mi bo, ku ka rifta kena mi një qashtu, valla, se... Duo ta kërkosh fake trapin. Se shumë... FAK! Fake trap. Ku? Qëtë... Qëtë duke kanë drogën? Ha? Gade? Ska kona jo. Ajo, hajdo ma fake. Duhet me këtë. Ajo, hajdo ma fake! Si, sa veç ke ma du më ratu mi raroa? O! Se më rëponim... Doj, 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 me këtë. Doj. Shko kjo vre. Ka për në mas. Doj të po bit me këtë me fituru. Prit, ava, lema mu. Sigur? O, dika! Se more dika une? Doj, ta dish një fake është edhe një... Do me What the fuck, ey! A sa shërë të shantë, ti po arrojsh kukë e budanë me me? Qës në ka që gjithu një skip level, ba? Po gja po arroj, ba! Ba! Bravo, qarena! A krejt ka që gjithë ka që si, ja? Duhet me kërkua! A ti granit e kipo këto Fortnite-in, e kipo mapën... Da ma me men se kipo, valla. Hiq se kipo me men, shumë e kipo t'gat, nuk bo që ka shumë i gat, non një pasha. Viraj për live... ha? Ja bez blas, për live stream ti prish nervat kjo, 100 level e ka bo... Mos e bo ashtu se putja? Ja, unë e penali, Jusuf, së mujmo. Ani, a ta kry unë e tete? Su ne krysh, more. A për lidhëm? Shpo lidhëm. Qa që ke videoja shok? Oj, me jasë në që që më sanronë me bëlla me nuana. Shfaj nuk është e unë të Jusufi se 40 minuta video u bo ma shumë osu në zgozit me ume. Alo, mi vazhdu, e në leveli 40 e sa 6 ke. A 47. Edhe 50 level atjerë shkon të videoja 2 orë. Më sanronë me përdojrë kodin në... Po që mërë ku skip leveli doj? Që mërë skip leveli? Po a? Po ala, që ku ka? Ajo, ka të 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 leveli. Sko. Qa që ke video, ja, shimi në video të radha. Spuq, spuq.